Pak para fillimit të pjesës pranverore të kampionatit në ligën e parë të futbolit, drejtuesit e Shkëndijës në një konferencë për shtyp prezantuan veshjet e reja që do të mbajnë të ardhmen me brendin Macron. Më pas elaboruan edhe pengesat që ua bëjnë institucionet dhe federata, sa i përket terenit se ku do të zhvillohen ndeshjet. Për çfarë ekzistojnë ata? Në emër të kujt organizojmë sportin ne? Për çfarë bëjmë investime dhe gjithë këto përpjekje ne? Kret në funksion të tifozve, shikuzve, sportdashve. Në fakt, ata në thonë, jeni të mirë se ardhur ju të vini kudo që dëshironi të luani, por jo edhe tifozët. Besoj se do të kuptojnë kret institucionet këtë porosi dhe ku nën kuptojnë nomenklaturën institucionet, ata vetë do të njohin vetën kush janë. Duke filluar, nga ato të cilët ne i paguajmë nga taksat për të ruajtur qetësinë, dhe për të siguruar siguri publike, pra organet e sigurimit publik, nga policia, dhe deri te institucionet që ne përsëri e financojmë dhe paguajmë federata me komisionet e saj. Kjo konferencë nxori në pa edhe një bilanc pozitiv të klubit fal fair play të tifozve. Si rezultati kësaj, Shkëndija prej para 4 muajve edhe zyrtarisht është antare e asociacionit ndërkombëtar të futbollit. Duke qenë antare e këtij asociacioni, ne kemi marrë të drejtat në një farë mënyre që të kujdesemi edhe brenda organizimit multilateral ndërkombëtar. Fondet që krijohen nga dënimet mlidhen të gjitha në këtë asociacion dhe ka një qelës që i shpërndajnë këto fonde. Për informatën tuaj për rreth parë në simjet kemi marrë, pra jemi fitues plus, jo pagues. Trajneri Bruno Akrapovic theksoi se në bazë të përgatitjeve të bëra, ekipi është i gatshëm për sfida që e presin në këtë pjesë të kampionatit. Sa i përket kthimit në fush, kapiteni Ferhan Hasani u shpreh. Nuk ka datë ose afat të caktuar se kur do të kthehem në fush. Gjithçka shkon sipas planit. Mendoj se kur të vijë koha, do të ketë edhe lajm nga klubi se kur do të filloj me lojat, me ndeshjet. Si përfundim, drejtuesit e Shkëndijës publikisht ftojnë publikun që në pjesën pranverore të kampionatit të jenë në numër sa më të madh, duke filluar që nga ndeshja përballë turnovës.